Drejtori i auditit në Bashkinë e Librazhit Recep Hana mohon të ketë qenë subjekti që ka kallëzuar në prokurori kryetarin e Bashkisë Kastriot Gurra për mashtrim me formularin e dekriminalizimit. Në një intervistë për ABC News, Hana përgënjeshtron të ketë bërë padi penale për eprorin e tij. Nuk është e vërtetë, pasi se në asnjë sekond nuk kam bërë padi penale për eprorin tim, Kastriot Gurra. Sa për shoqatën, nuk e di. Na dhe kjo emre, so asë jam pjesë marrës, asë nuk e di kush është. Unë për këte, pra kusë jë më bërë pa drejtësisë, unë së shpeti të drejtojë më drejtësisë. Një ditë më parë, ABC News publikoi kallëzimin penal të mbërritur për Kastriot Gurra në prokurorinë e përgjithshme. Si pas padis, në vitet 2007-2008, Kastriot Gurra ka falsifikuar vullën e drejtorit të UISL-sit në Librazhë dhe për këtë çështje është ndjekur penalisht. Por në formularin e dekriminalizimit në KQZ nuk e ka pasqyruar këtë hetim ndaj tij. Vetë kryebashkiaku Gurra, i kontaktuar nga ABC News, përgënjeshtroi këto lajme, por nuk pranoi të shprehet para kameras.